E qartë, hapja e kësaj ure, zoti Shala, a mund të sjell më shumë tensione dhe trazira në veri të Kosovës, apo mund të kemi edhe në një përmirësim të marrëdhënieve midis Kosovës edhe Serbisë, dhe sa mund ndikoj kjo edhe në dialogun? Çdo veprim i kushtet në veri, jo vetëm ura, po tash edhe ura është në si trend, ka sjell tensione. Gjithmonë serb, çdo veprim që ka bërë Kukli, para se mos zbatojmë marrëveshjen praktik, se serb kanë reaguar edhe kanë shkaktuar tensione etnike. Ato tensione etnike, Vučićit në Beograd, ja kanë krijuar alibin për në përdorë në Bruxelles që Kosova po i diskriminon serb në baza etnike. Prandaj, gjithmonë, sa e ka me pas veprime, para implementimit përfundimtar të marrëveshjes, që janë marrë vesh dorën zemër Kurti dhe Vučići, sa e ka me pas kësi aksione paraprake, hala pa in fuqi marrëveshja, kemë me pas tensione. Tensione kanë vazhduar deri në momentin kur edhe Vučići në Bruxelles e pranon marrëveshjen e Bruxellit edhe të orit në tërsi, atë nis zbatimi i saj praktik. E kur kjo marrëveshje pranohet, kur nis zbatimi i saj praktik, atë zgjidhet edhe ura, edhe dinari, edhe letë njoftimat, edhe patentropia dhe kretë. Por kjo aranjim, mënyrë paraprake, e mënyrë dhe veçant i Kurtit, mekanikisht të caktume, të regon qarë që kjo përdo me provoku situatën, sepse tensioni etnik në Kosovë i akumulon vota.